Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Bëni kujdes, 5 orë rrebeshe dhe rrufe. Ja çfarë pritet sot me motin në Shqipëri pas orës. Prej disa ditës, Shqipëria është pushtuar nga një mot me reshje të dendura shiu, të cilat shënuan dhe një humbje jete në Malësinë e Madhe, pasi shtëpia u godit nga rrufeja 2 ditë më parë. Teksa paraditja e së shtunës karakterizohet nga kthjellimet rreth orës 16:00, moti merr një kthes të papritur. Pritet që të fillojnë reshjet e shiut, të cilat do të zgjasin deri në mbrëmje. Pas orës 20 rikthehen sërish kthjellimet. Siç shihet, reshjet më të dendura janë në zonën e Gramshit dhe Elbasanit. Zonat më të goditura nga rrufeja në Shqipëri janë Librazhdi, Elbasani, Himara, Gjirokastra dhe Berati. Nata pritet të jetë kthjellët dhe pa reshje. Temperaturat e ajrit do të luhatën në vlera ditore nga 11 gradë Celsius në 30 gradë Celsius. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi 40 km për orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigje detare dallgëzim 2-3 ball. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.